I nderuar Zoti Kryeministër, të nderuar anëtarë të Asamblesë, të nderuar pranishëm, kur flitet për vepra në infrastrukturë dhe energji, 6 muaj janë shumë pak. Por ne e kemi shfrytzuar këtë periudhë maksimalisht për t'i dhënë zgjidhje shumë problemeve të trashëguara. Miratuam studimet dhe projektet e shumë veprave të mbetura në mes apo në letër, duke u dhënë zgjidhje problemeve teknike e ligjore e duke bërë gati për të filluar zbatimin e tyre nëpërmjet buxhetit shtetit apo skemave tashmë të njohura të partneritetit publik-privat. Premtuam pastrimin e nyjeve dhe akseve kombëtare nga tabelat dhe objektet në kundërshtim me sinjalistikën rrugore. Ndërhym në 14 akse kombëtare, duke larguar nga rruga rreth 1500 tabela, 124 kioska, 63 vend grumbullime inertesh dhe gomash e 10 konstruksione drurje metalike, të gjitha të palishme dhe që përbënin problem për aksidente. Është projektuar tani më dhe ndërhyrja emergjente në pikat më problematike për aksidentet rrugore të njohura si black spote. Premtuan shkrirjen e policisë gri dhe zgjidhjen e problemit të transportit ndër qytetas dhe rreth qytetas. Pas reformës në drejtorinë e transportit rrugor, drejtuesit e mjeteve sot nuk shohin më policë gri, që deri dje në shumicën e rasteve abuzonin duke mos realizuar qëllimin për cilët dilnin në terren. Çështja e transportit ndër qytetas është vënë në rrugën e zgjidhjes, ndërkohë që kërkohet një ndërhyrje më thelbësore për të adresuar këtë gangren shumë vjençare, e cila është një problem vazhdimisht i vështirë. Rinegociuam me Bankën Botërore kontratën e mirëmbajtjes për 1679 kilometra rrugë kombëtare. Mirëmbajtja dimërore tregoi një transformim rrënjësor krahasuar me më parë, ndërsa tani më është në proces dhe aspekti i mirëmbajtjes rutinë dhe i riabilitimit të njësër aksesh rrugore. U arrit që të rritej gati 3 fish fondi i qeverisjes për mirëmbajtjen e rrugëve nacionale. Ju dha zgjidhje teknike projekteve të mbetura pezull që nga viti 2011, si ndërtimi i nyjes së Milotit, bajpasi perëndimor i Shkodrës, Unaza e Madhe e Tiranës, bajpasi Plepa-Kavaj Rogozhin. Janë në proces investime për përfundimin e 33 segmenteve rrugore, ndërtim dhe sistemim rrugësh, riabilitim dhe hapje kanteresh të reja. Këtu përfshihen ndërtimi i nënkalimit e rrugor në Unazën e Librazhdit, rindërtimi i segmentit rrugor, mbikalimi i pallati me shigjeta rreth rrotullimi Shqiponja, përfundimi i punimeve të mbetura dhe plotësimi me rrugë dytësore Nyja e Milotit, vendosja e mbikalimeve në aksi rrugor Thuman-Milot dhe Kukës-Morin, ndërtimi i rrugës Kardhiq-Delvin të 3 lotet, 2 lote në vitin 2019, bajpasi i Tepelenës, rikualifikimi i akseve Unaza Lindore, loti 2 dhe loti 3 dhe përfundimi plotësisht i aksit Kukës-Morin. Është në fazën e fundit të parakualifikimit gara për bajpaset e Fierit dhe të Vlorës, çka do të hap më pas dritën jeshile për rifillimin e punës në këto 2 vepra. Gjithashtu, u garantua dhe gjetja e financimit në bashkëpunim me Ministrinë e Financave për pjesën e mbetur të rrugës Elbasan-Tiranë, duke e përfunduar dhe këtë vepër brenda këtij viti. Në kuadër të paketës $1 miliard për rindërtim, është firmosur kontrata e rrugës së Arbrit dhe pritet që për pak javë të fillojë ndërtimi. Përfundoi faza e parë e përzgjedhjes së projektit tashmë të hapur dhe gara tashmë e hapur e projektit Thuman-Kashar, si dhe është në fazën e shqyrtimit propozimet për rrugën Milot-Baldren dhe Orikum-Llogora. Po studiohet dhe mundësia aplikimit të partneritetit publik-privat me financim tërësisht privat për disa akse të tjera rrugore që përdoruesi i rrugës paguan për shfrytëzimin e saj. Fal punës së kryer deri tani dhe projekteve të përgatitura, parashikohet që në këtë mandat qeverisës të investohen rreth 970 milion euro nga buxheti i shtetit apo fondet të donatorëve, si dhe mbi 530 milion euro nga partneriteti publik-privat apo programi i rindërtimit. Paketa totale e investimeve në infrastrukturën rrugore në këtë 4 vjeçar do të jetë së paku 1.5 miliard euro. Vum në punë stacionin e përbashkët hekurudhor të Tuzit me Malnezi, si dhe bëm të mundur fillimin e procedurave për rindërtimin e kurudhës që lidh Tiranën me Durrësit dhe Rinasin, një projekt që ka vlerën prej 90 milion eurosh. Ka filluar tashmë edhe projekti dhe studimi i fizibilitetit për lidhjen e Shqipërisë me Greqinë nëpërmjet linjës hekurudhore. Është kryer një punë e mirë
për forcimin e kapaciteteve të administratës dhe, sidomos, performansës e autoritetit të aviacionit civil, institucion i cili po kthehet tashmë në një garant të interesave të pasagjerëve. Premtuan angazhim për avancimin e projekteve për ndërtimet infrastrukturore aeroportuale. Jemi duke negociuar tani më intensivisht për aeroportin e Vlorës, ashtu siç po punohet për vënien e punë të aeroportit të Kukësit përmes skemës së partneritetit publik-privat. Paralelisht, po vazhdon puna për krijimin e linjës ajrore Air Albania, e cila do të jetë një tjetër element me rëndësi në historinë tonë të transportit ajror, por kësaj radhe me flamurin shqiptar. Ndërkohë, në fushën e telekomunikacionit, realizuan disa masa shumë të rëndësishme për konsumatorët, siç ishte mundësia për transferimin e numrave brenda 24 orësh nga një kompani në tjetrën, si dhe faturimin mujor, duke shmangur shumë shqetësime që kishin konsumatorët e ndryshëm me kompanitë celulare. Në fushën e ujësjelljes kanalizimeve, u angazhuan për vendosjen e një sistemi riguroz të performancës për shoqëritë lokale të ujësjelljes kanalizimeve. Mbështetja buxhetore për to do të ofrohet vetëm në këmbim të rezultateve konkrete, në drejtim të reduktimit të lidhjeve të palishme, humbjeve në rrjet, si dhe rritjes së të ardhurave. Qeveria lidhi marrëveshje me të gjitha bashkitë, ndërsa nxiti një operacion në terren gjatë të cilit janë mbi 24.000 abonent të formalizuar, 51.000 ujmaca të instaluar dhe 20.400 akmarrëveshje dhe rreth 7 milion euro më shumë argëtime. Vazhdojnë investimet në fushën e ujësjelljes kanalizimeve, ku janë 49 projekte në zhvillim dhe një vlerë totale për 2.13 miliard lekësh. Në fushën e trajtimit të mbetjeve urbane, pas vënies së punë të implantit të djegjes së mbetjeve për prodhim energjie në Elbasan, i hapëm rrugë ndërtimit të implantit tjetër në Fier dhe aty në Tiranë, projekte që po zbatohen me intensitet të lartë në terren. Premtuan fushën e energjetikës, energjisë elektrike sidomos, konsolidimin e qëndrueshmërisë financiare, operacionale dhe teknike, me synimin e plotësimit kërkesës gjithnjë rritje të vendit për energji, si dhe integrimin e tregut shqiptar me tregjet rajonale. Miratuan planin kombëtar të eficiencës së energjisë, strategjinë kombëtare të energjisë 2018-2030, ndarjen legale të kompanisë operatore shpërndarjes së energjisë, diversifikimin e burimeve të energjisë me një shtim të fuqisë instaluar nga energjitë alternative. Përgatitëm studimin e fizibilitetit dhe dokumentat e tenderit për gjetjen e partnerit privat për vënien e punë të termocentralit të Vlorës, si dhe ndërtimin e linjës së furnizimit me gaz nga Semani në Vlorë. Bëm efektive kredin për 218 milion euro të Bankës Europiane për ndërtim dhe zhvillim, për ristrukturimin e detyrimeve të mbartura të kesh, duke realizuar një qëndrueshmëri e disiplinë financiare më të madhe mes shoqërive energjetike, si dhe duke kontribuar në të ardhmen në uljen e stokut të borxhit publik të krijuar nga ky sektor ndër vite. Nga 3 kompanitë të sektorit janë realizuar në 6 muaj 11 miliard lekë investime në gjenerim, transmetime e shpërndarje, duke garantuar si përfitues 170.000 abonent. Po në këtë periudhë janë rreth 300 milion euro investime të kontraktuara në sektorin privat të prodhimit të energjisë elektrike, ku mund të theksoj projekte si Heci Kalivaçit, Heci Shalësh, Shushica, Grabova, si dhe 20 MW nga energji alternative. Në fushën e industrisë hidrokarbure, miratuan planin e zhvillimit të sektorit gazit natyror, ndërsa po punohet për krijimin e një shoqërie të përbashkët mes Alpgazit dhe gigantit italian Snam Rete, në kuadër të kontratës së mundshme për mirëmbajtjen e tubacionit të tapit në Shqipëri. U nënshkrua marrëveshje e re hidrokarbure për bllokun 4 me Shell, sipas modelit të ri të kontratës, që mundson të ardhura më të larta për shtetin, duke garantuar vazhdimin e investimeve nga ky gigant botror i naftës, i cili deri në këtë moment ka investuar $300 milion në Shqipëri. Miratuan mbi 1000 aplikime të para të statusit të naftëtarit, ndërsa procesi vazhdon me intensitet lartë. U angazhuam për mbështetjen dhe zhvillimin e kapaciteteve prodhuese dhe përpunuese në industrinë minerare, duke synuar rritjen e eksporteve të produkteve të përpunuara metalore dhe jo metalore. Përfundoi ndërtimi i fabrikës së bakrit në Spaç me një vlerë për 11 milion euro, u vu në funksionim plotësisht uzina e re e ferrokromit në Elbasan, një investim për $24 milion dhe përfundoi investimi i 2 furrave të tjera të ferrokromit në Burrel. Përmbyllëm me sukses pas një tenderi të hapur për zgjedhjen e investitorëve privat për zonën minerare krombrajtëse të Vllanës, duke bërë të mundur edhe shfrytëzimin e 1 milion ton krom të këtij vendi.
Të nderuar kolegë, hapat e ndërmarra në këto 6 muaj na bëjnë besim plot se fundi i këtij viti dhe më pas 3 vitet pasuese do të jenë kantiere ndërtimi në të gjithë territorin e Shqipërisë, duke kontribuar dukshëm në rritjen ekonomike dhe në punësim. Dhe në fakt këto 2 të fundit do të jenë motivi që do të na frymëzojë çdo ditë në punën tonë. Faleminderit.